Për sëndetje, në temën e sotme, shkurtimisht do të rikujtojmë, risillim në memorien tuaj, disa nga konceptet kryesore që mësuam në linjën e fes, e analizës sociologjike të fes, e kemi parë në kuptimin social të dukurisë soqërore, e kemi parë që si një fenomen që sociologët i kanë kushtuar te përëndësi për faktin sepse ka të bëj me eksistencen, me qënën njerëzore, me lirit, me të drejtat, me zhvillimin e soqërisë. Sigurisht, sot feja ka ndryshuar shumë në pririt e reja të saj që ne do t'i përsërisim prap, sepse e, edhe për testin ndoshta të tremujorit, por ndoshta dhe më tej për ata që kanë zgjedhur të japin provim sociologjin në maturën shtetërore, sigurisht këto linja duan një përsëritje të vazhdueshme sepse ka koncepte, terma që ju duhet i memorizoni mirë. Më ndihni pak, ju lutem, cilat do të jenë disa nga konceptet që duhet përsërisim sot së bashku? Ne e kemi filluar diskutimin e, e kësaj linje shumë interesante me faktin se lindi besimi në Zot cilat ishin kushtet e caktuara historike që feja lindi, ishte thjesht padituria e njerëzve e ignoranca e saj që çoi në lindjen e besimit dhe pastaj si ka evoluar feja në shekujt e mëvonshëm deri sot, kur ne flasim për një shoqëri të paditur dhe ignorante, por sigurisht flasim për njerëz që besojnë në një drejtim të caktuar dhe janë pjesë ndoshta e një organizate fetare të caktuar. Sigurisht ndryshimi i fest në shekuj dhe në vite tregon që dhe vetë shoqëria është në progres, në ndryshim. Sot teologët janë njerëz që studojnë shumë dhe filozofi, janë njerëz shumë të ngritur nga pikpamja intelektuale, bëjnë shumë për shtypje tek audienca e besimtarë, për mënyrën si flasin dhe raportet që krijon besimi aktual sot me njerëzit. Pra, ndoshta vërtet e kaluara e fillimit të fesë dhe besimit ka ikur, nuk është më. Por sot feja ka pësuar një evolucion të madhë dhe institucionet fetare sigurisht drejtohen në shumicën e rasteve nga njerës të përgatitur në shkolla dhe universitetet të posaqme për teologjit në fakt shumë filozof dhe teolog e kam pranuar që feja lind, besimi lind, aty ku mbaron arsyeja. Pra në momentin kur ne kemi një ngjarje, një, një dukuri, të cilën nuk e shpjegojmë dot, nuk ja gjejmë dot arsyen, atëherë fillojmë dhe besojmë që ekziston një forcë tjetër, që ekziston një mundësi tjetër për ta shpjeguar këtë fenomen, këtë dukuri apo ngjarje. Sigurisht, baza e këtyre koncepteve themelore, edhe sipas dyrheimit që ka studiuar sociologu, që ka studiuar më shumë fen dhe ne kemi diskutuar në mësim, është pikërish besimit e kembi në tërshmja. Kemi përmundur në mënyrë të detajuar të gjitha fetë botërore. Sigurisht që nëse ju do donit të keqni më shumë informacion, janë tema të posaqme në sociologi që i kemi diskutuar, janë dhe në tekstet mësimore, duke filluar që nga fetë më të vjetra, si që është judaizme, duke vazhduar me variantet moderne, sektet, kultet fetare, të cilat ne i kemi diskutuar gjërësisht në temat specifike të këtyre feve botërore. Kemi folu për organizatat fetare, do doja shumë që kur të përsërisim këtë tem të këtyre organizatave, ta lidhim shumë dhe me rolin e shtetit në dhe ndikimin e shtetit në daj fes, në daj institucioneve. Si shteti i mbështet i toleron ose nuk i toleron organizatat të ndryshme fetare, mund të më jep një shëmbuj ndoshta të vëndeve të ndryshme në lindjen e mesme për shëmbull, ku ka shtete që janë akoma fetare, shumë fetare e klesi, si që është Pakistani për shëmbull, por mund të jep një dhe shtetet të tjera laike në kushtetut, por që ka besimet të ndryshme dhe organizatat fetare jo zyrtare, të cilat shteti i lejon në përputje me legislacionin e vetë, por pandërhyr në aktivitetin e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme. Sekti dhe kultit sigurisht lidhen me format moderne të, të cila në njërë transmitohen brez pas brezi, por janë sot shumë të lidhura me grupet saktuar a shoqerore dhe me u dhe heqës, shumë specifik që kryon një afërsi shpirtrore me njerëzit dhe i të reqin ata drejt kultit të tyre apo sektit që drejtojnë. Kemi fullu pastaj për prirjet bashkohore, të fesë sot. Sigurisht këtu është pika më kërësore që ne kemi diskutuar dhe në temat e mësimit. është një prirje që feja sot ka humbur të renë, pra në qësën e vëmë për balë, kemi thënë, dhjetë shkencore, shkencën dhe fenë, sigurisht që sot ka një uh, ndryshim të raportit midis tyre, jo gjithmon ecim paralel dhe ecim bashkë me njëra tjetërën, por naturisht uh, ka dhe një pririt tjetër përveç shekularizimi që është fundamentalizmi. Ka shumë individ në botë sot, këtë do në bani që kërkojnë të rinjallen besimet fetare të pastra, si që kanë që dikur, kur lindën, atere kur lindën bashkë me njerëzimin. Të dyja pririt duke si kontradiktore, por her del njëra mund nësi dhe her tjetra. Sigurisht do janë prire që i studiren sociologët duke mbatur qëndrim dhe nga në titer duke parashikuar pak mëtej si do veja ardhmja e besimit fetar në shosjorin njerëzore. Ne folën pastaj tema pa fund, diskutime pa fund, kemi të reguar të saktuar aktuale, por dhe gjatë historisë njerëzimit, ku mardënit me sfeve bazonit disa konceptet si harmoni, tolerancë, ose mos pajti me sfezë, o të njërit person ose të tjetrit, por dhe me luftrat fetare si rasti ekstrem i mungesës tolerancës midis besimeve të ndryshme fetare. Faleminderit për përmendjen. I rikujtoni ju lutem të gjitha temat e fes për të kuptuar në fund cila prirje për ju të dashur maturantë është ajo që dominon. Është sekularizimi apo fundamentalizmi? Faleminderit.